Kristian Preçetaj është përfaqësuesi i studentëve në bordin e administrimit të Universitetit Luiç Gurekuqi në Shkodër. Nga zgjedhjet e zhvilluara të premten, Kristiani mori 636 vota përballë rivales Fiona Rinaj, që ka marrë 412, dhe dy të tjerëve, Tauland Hasaj me 109 vota dhe Valbona Shimaj me 24. Për këtë ai falenderon çdo student që i besoi, ndërsa tashmë vendimi final i mbetet Ministrisë së Arsimit. Dua të falenderoj gjithë studentët e Shkodrës, të cilët më ndihmuan dhe më besuan votën, që të jem një profesor si denj për ta në bordin e administrimit të Universitetit Luiç Gurekuqi Shkodër. Normalisht që vendoset më lart pjesa e përfaqësuesit të bordit, vendoset nga ministria, por studentët vendosen. Shpresojmë që të respektohet vendimmarrja e studentave. Ashtu sikur si u kanë premtuar studentave që pjesa e ngrohjes dhe pjesa e sallave të jetë sa me kushtet përshtatshme për ta, që mos të kenë asnjë lloj ankimimi për këtë pjesë. Për këtë studenta sa ka Shkoda që ka qenë gjithmonë një universitet është shumë i vjetër, normalisht që ta studenta do i majmë offer dhe nuk dojmë që në largohen, në shkojnë dikun tjetër, sepse këta e në tonët. Pas këtij votimi i dërgohen në Ministrinë e Arsimit emrat e tre kandidatëve të renditur të parë dhe njëri prej tyre zyrtarizohet si antar i bordit të administrimit. Diferenca mes dy të parëve është e madhe, 224 vota, dhe ministria do të ketë të vështirë të mos respektojë rezultatin e votimit. Për këtë, Preçetaj thotë se shpreson që vendimi dhe vota e marrë nga studentët të respektohet edhe nga ana e Ministrisë së Arsimit. Po ashtu, Fatmir Vadohej është zgjedhur antar i Senatit Akademik duke marrë 25 vota, si dhe Raimonda Kqyra, që mori 22 vota pro. Preçetaj thotë se do t'jetë zëri studentëve veçanërisht në çështjen e ngrohjes dhe infrastrukturës si dy elementet më emergjent që duhet të marrin zgjidhje. Ai aktualisht është pedagog pranë degës së Informiri Mami.